Sa herë I paloj teshat në të kufer, ndoket që aty po e paloj edhe vetë jetën teme. Krejt kujtimet prej fëmirisë e deri më sot, sikur po I ngulfas brenda asaj valigje. E kur e mbylli kuferin, ndoket që aty brenda po mbyllet edhe vetë jeta jeme. Po sepse atje nuk jetoj. Atje veç pres. Pres kur kam ardhur prapë në Kosovë për pushime. Sa herë nisem për anej, gjithmonë I thon vetës, veç edhe një ditë, veç edhe do pare, veç edhe një shtëpi, veç sa t'i ndreqim pak ranët, e kena mu kthy. Ama kësaj here, prej kësoj andre, më zgjoj trupi jam I lodhën. E durët e mia që dridheshin, e kur I thash djalit, merë kuferin, e qoje në makinë se vetë nuk pata forcë. Për një moment, mendova, sa vjetë më kanë shku në gurbet. E mandej e pyeta vetën, edhe sa vjetë më duhet me prit për m'ja nis me jetu. Sepse prej kur e mora rrugën për një jetë më të mirë, krejt netët I kom shiju veç në dystim. Edhe ato 3 javë dimnit e 1 muj verës, kur kom ardhë në Kosovë. Ditëve tjera s'kom jetu, po kom punu, kom prit, kom kursy, e kom thonë veç edhe nëj dit e kena më kthy në Kosovë me jetu. Sot përsho që jeta ka ik, e fëmijët janë rrit. E këta fëmijë që I kom rrit atje, nuk e shohin më Kosovën si vendin e tyre. E kjo, po më dhem mas shumëti. Po më dhem sepse ti nisësh për m'ia dhënë familjes një jetë më të mirë. Ama një ditë e kupton që ja ke humbë gjën më të vlefshme, kohën dhe identitetin. Prandaj, ty që sot po t'ipet për me lshu vendin tënë për një jetë më të mirë, po t'i thon veç 2 fjalë. T'lut na mendo mirë para se me u nis, sepse një ditë kur ta marrësh kuferin, ki me kuptu që aty nuk I ke palu veç teshat, po I ke palu edhe vitet e jetës tëne. Ki me jetu me mallë të nanës, të babës, të borit, të shtëpis, të baltës. Kanë më tik nga kjo botë njerëzit më të dashur tu, e ndoshta s'ki me mri me I pa. Prandaj, mendo mirë para se me u nis. Fundja në këtë jetë, veç një trup kemi me vesh, e një bark kemi me ngop. E në gurbet, a e dini çka ju gëzon mas shumëti? Kur e dëgjoni një fjalë shqipe, diku në bark, ose në rrugë. Prandaj, mos ja ktheni shpinën vendlindjes. Sepse asnjë sprovë nuk është më e rëndë, se sa malli për vendin tënë e për njerëzit e tu.